Talentin e futbol dhe pasoj nga babai i saj, ndërsa me të Alqeta Rama fitoj kontratën e rete Cyrio. Alqeta u blindua nga klubi Zvistran deri në vitin 2027, teksa ajo ka synim që të jetë në radarin e klubeve të mëdha evropiane. Është një ndjenje jashtëzakonisht e bukur. Normal që s'harrohet kur kontrata parë kur të nënshkruhet, edhe nuk e di s'u në përshkruajt ndjenja, është shumë një ndjenje e bukur. Instiktin për gol, Alqeta thot se ka trashëgim nga babai i saj, Milajem Rama, i cili ka qenë futbollist. Okej, okay, babi. Shpesh më thojnë edhe mamja, se dikush për më shetë që të lujtë futbol në fushë, i kom dhe stila, dhe qish me thonë, s'pë dhish me thonë mirë, ka të ngaj, ose kërë bëjnë ajtë trepë, se në esenë shumë i përngjoj babit në fushë, kështë që ndokit këti kom për babit. Gjithashtu ajo u shpresë është nderua që ka zgjedhur Kosovën. Është një ndjenje shumë e bukur me lujtë për Kosovën, tash që s'ku mujt me lujtë, s'di sa mujt që jam gënë e lëndume, shumë jem një keqë dhe që s'ku mujt me përfaqësu Kosovën, dhe me thonë që kom u gëzu shumë kër kom e mujt me përfaqësu Kosovën edhe njëherë. Është shumë ndjenje bukur, jem shumë krenarë. Ajo në fund tregoi se përgatitjet po shkojnë mirë me klubin e saj, teksa theksoi se është gati për të bërë hapin tjetër në karrierë. Sulmuesja Rama i ishte bashkuar Cyriut në vitin 2016 si 13 vjeçare, derisa që atëherë ka kaluar në çdo grup moshë të klubit deri te ekipi i parë. Rama ka debutuar tashmë ekipin e parë duke shënuar gol në fitoren prej 5-1 ndaj Tun.